Jemi këthyrë sërish në studio pas voksave të shahës, ndërkohë që do të vazhdojmë edhe me misafirin në radhës. Për sot, Ministri Arsimit ka mbajtur gardën në shkencat e natyres në gjimnazin ku është ndarë dhe qmimi shkencëtar i ri. Këtë shpërblime ka marrë Elda Kavaja në dzënëse gjimnazit Gjevde Doda, e cila është e rënditur e para me pik. Elda ne kemi këtu në studio, kështu që taftëm me njëherë. Mirë se vjenë. Mirëmëngjesi, Elda, dhe mirë se na erdha. Kënaqësi të kemi këtu, si janë keni nisur ditën? Mirë shumë, domethënë sot ditën e fillova, fillimisht shkova mi dorëzu dokumentacionet për aplikime në fakultet, edhe pas asaj erdha me mamin këtu në intervistë. Deri këtu, shumë mirë, ja keni nisur mbar, apo jo? Elda, na trego si është ndjenja pak për këtë shpërblimin që e ke marrë. Ok, ndjenja është diçka shumë e veçantë. Mami krenare besoj, 100%. Mami, babi, domethënë këtë familja, që është një arethi jam. Një ndjenjë që nuk e kom eksperiencu ma herët, domethënë, moj lirësh me thonë që asë një është që më di ma krenare me vetën. Një ndjenjë shumë e mirë. Po, shumë e bukur edhe duket se gjitha jo lodhja pa i stresi, në fund ja ka vlejtur. Sa ka qenë e vështire, si ka shkuar procesi i kësaj gare? Ok, gara ka qenë ndarë si në dy pjesë, fillimisht jam testu në nivel të shkollës, ku ato e kom marrë vendin e parë, edhe tani pas asaj kom shku në gara komunale. Garat komunale jam baj dikun me 10 maj, edhe përveç përfaqësuesve të Prishtinës, ka pas përfaqësues edhe të vendeve tjera, të Prizrenit, Ferizajit, Gjilanit. Jemi testu njëherë fillimisht në nivel komunal, ku në nivel komunal përsëri kom dalje para. Pas kësojmë ka ardhë njoftimi që edhe në nivel të rajone, dhe më dhëmë komplet Republikës të Kosovës, mu ka pas dikush që ka pas ma shumë pikë se one, edhe automatikisht më zhëndarë edhe qmime shkencëtarja e re. Një bravo realisht shumë e madhe për ty, Elda, duke qenë se pas ke pasur mjaftu e shumë teste para prake, dirisa e ke marrë këtë titull, njarë në nivelin komunal, pas taj rajonal, edhe me shumë e shumë konkurent të tjerë bashkë me ty, apo jo? Po, konkurenca ka qenë e madhe, po me gjithë atë jo aqë e madhe, për ashtu i që kom vrej që ka pas shumë asi që kanë nguru me kandidu, për ashtu i që... Më thonë nuk e kam pas atë guximin që mi testu një horit e tëne. Po me gjitha të, më thonë, apet ka pas kandidat. Pse, qëfar të tërheq të këtë lënë shkencore? Pse këtë drejtim? Shkencat më kanë tërheq prej se shumë e vogël. Më thonë, sa dhe që e kom provu me gjithë vetën edhe në arte, asë një herë nuk e kom gjithë vetën në arte, gjithmonë jëmë konë tip ma ka shkencat. Prej shkollës fillore, kom qenë fituse edhe garave të ndryshme të kësaj natyre, ose edhe e panajireve ndryshme shkencore. Këm vrej që këm prirje pak ma të veçanta në krasim e mëshatarët e mi në lëmit shkencore, po gara shkencari rima ka vërtetu, do më thonë gjithmon e këm di që jam e mi në shkenca, po kjo e ka jepa të vullën me thonë që... E vullën e vetë. Por është edhe një piknisje e mirë, apo jo? Ti je, e themi, endere, por ja ke nisur mbare dhe duket se kështu do të vazhdoj. Si janë planet për në vazhdimë? Planet janë që me studiu në fakultetin e mjekësis. Fillimisht, do më thonë, këto në Universitetin e Prishtinës. Prap, jëmë të e ndëllidhe dhe atë aspektin e shkencave, pasi që e dim që edhe mjekësia është shkencën vete. Edhe besoj që me pasë suksesën këtë drejten. Do qëndrojë në Kosovë, apo e mendon të ardhme në larkë? Pytja pikante. Kërë me ndoj vetën, mas disa vjetëve, gjithë e paramenoj në Kosovë. Të më thonë asë njerë se kom paramenu vetën të jetu me një vend tjetër jashtë Kosovës. Po për zhvillimet karjerës, pse jo mësë me provu edhe vendet tjera, që mu zhvillu, të më thonë, mu përnbush krejt aspektet edhe më fund mu këthy edhe me vepru në Kosovë.
Besoj, përfundimi po. Ka fenomenal, realisht. Ka shumë mirë, sepse Kosova realisht ka nevoj për njerëz si ti, Elda, për shkencëtar si ti, edhe besoj që keme qenë në fushën e mjekësis e përkryer, edhe kemi nevoj më shumëti për këtë pjesë, po besoj. Derit. Elda, ne të urëm shumë suksesi, se komentuam e kemi dhe qmimin këtu, edhe qmimin, do më që kemi marrë, që besoj dhe rush me shumë krenari po. Në përshpi atje. Këtë qmim është ndoa nga Ministria Arsimet. Dja do më thonë, është një qmim pak ma special, për ashtu e që është në bajt një event nga Ministria Arsimit, ku jënda edhe qmimet për pjesëmarës tjerë në përgara, po kam vendosë që me nda veç një qmim pak ma special për shkencëtarën e vitit edhe ma ka një. Ja, ku jemi. Ne të urëm shumë suksese, në jemi sigur shumë që do kesh edhe shumë qmimet të tjera, akoma edhe më të larta, kështu që punton barë ty edhe sa më te për gjërat mira. Urojt që sukseset për ty, Elda, të mos kënë të ndalur dhe kjo të mos jetë vetmja, por kjo të jetë vetëm fillimi. Falim derit shumë për intervjistën e këndshme edhe për prezencën të ndë këto. Atare shikues të dashur, pas Eldës ne do të ndjekim një blok me kuriozitete dhe shkojmë pak me marketing.